Gjithnjëherë shumë incidente nga tribunat po hedhin hije mbi atë që ndodh në terrenin ku zhvillohet ndeshja sportive. A transferohen raportet dhe tensionet politike edhe në tribunat e stadiumeve? Sa janë objektiv gazetarët e sportit? Apo edhe ata janë të ndarë në tifoz në baza etnike? Kush shkaktoi incident mes ballistëve dhe shfercerëve? Ka apo nuk ka armiqësi mes këtyre tifo grupeve në Maqedoni? Për herë të parë në debat, kryeballisti Krenar Osmani dhe kryeshferceri Omer Bunjaku, bashkë me gazetarët e sportit Reshat Ibrahimi dhe Hajrushmani, në ndiqni.